Lulet shumë gjyshe, atmosfera festive dhe gëzimi fëmijëve veshi për dy ditë me radhë rrugët e Shkodrës. Festa e luleve i bashkoi të gjitha moshat në pedonalen e qytetit dhe e kala në Rozafa, aty ku nuk munguan konkurset e poezis, fotografis, bicikleta e zbukuruar më bukur e të tjerë. Konkursi u përjetua si një moment gëzimi dhe jo si që rëndom jemi mësuar të shojmë gara të ndryshme, për qytetin kjo mbetet festa më e rëndësishme. Aq më shumë kur tradita e hershme na tregon për bahçet e bukura plot lule dhe ngjyra që ende edhe sot ruhen dhe trashëgohen në shumë familje shkodrane. Shkodra është pagëzuar ndryshe qyteti luleve, për to janë thurur dhjetra poezie, plot 150 këngë këndohen lule së majit, lule borës, kajrafilave që ka Shkodra e të tjerë.